gjaqeta treva e pamposhër e Karadakut. Të nderuar antarë dhe simpatizantë të Partisë Demokratike Shqiptare, i nderuar qytetarë të komunës së Likovës, i nderuar kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare zotri Mendu Thaçi. Është një nder i veçantë të dalë në foltore pranë banorëve të kësaj komune, vend simbol i rezistencës tonë kombëtare, vend që gjithmonë dhanë shumë për kombë, si dhe vend kuqezi i Partisë Demokratike Shqiptare. Jemi të gjithë dëshmitar se ata të cilët mendojnë ndryshe nga ne, vazalet e pushtetit, shfrytëzuan të bëmat dhe gjithë atë nëm që bëri rajoni i Likovës dhe Karadakut më parë. I shfrytëzuan për të pasuruar veten e tyre, familjet e tyre dhe për të na dobësuar ekonomikisht si popull. Mirë po kësaj radhe është koha që ata ta marrin dënimin e merituar për gjithë këtë dëm që i bën këtij rajoni. Jemi ne Partia Demokratike Shqiptare që gjithmonë kemi qenë pranë jush me oferta dhe zgjidhje pa bërë asnjë dëm material, pa shfrytzuar asnjë fatkeqësi siç bëjnë të tjerat. Me bindje të thellë ju them se kësaj radhe fatin e shqiptarëve do ta keni ju. Ju do të jeni ata që do të ndryshoni këtë situatë. Por si ndryshohet kjo situatë? Duke votuar Partinë Demokratike Shqiptare, duke votuar Mendu Thaçin, politikanin e hekurt që në asnjë moment nuk u tërhoq, duke përpjekur për ta zgjidhur. Duke përpjekur për ta zgjidhur çështjen në tonë kombëtare, duke votuar platformën më të mirë e cila na mundson një të ardhmë më të mirë, me infrastrukturë më të mirë, me gjendje ekonomike më të mirë, gjë që mundson që këti numri që është prezent të shtohet edhe numri atyre që për shkaqe ekonomike u larguan në mërgim, që këti numri të bashkangjiten edhe ata të burgosur të pafajshëm, që kjo platformë të zgjidhë çështjen e tyre që kontribuan për çështjen kombëtare dhe me siguri që do të ketë të ardhme më të mirë për familjet dhe fëmijët e dëshmorëve të këtij kombi, nga të cilët BDI u ngrit duke përmendur gjakun e tyre dhe i harroi familjarët dhe fëmijët e tyre. E gjithë kjo zgjidhje që sjell ndryshim është në dorën tuaj dhe mbi supet tona. Ne jemi të gatshëm që dhe natën ta bëjmë dritë. Jemi të gatshëm me çfarëdo lloj situate të përballemi, duke mos llogaritur asnjë kundërshtar. Andaj na jepni mundësinë neve që ta zgjidhim punën një herë për gjithmonë. E janë të gjithë të bashkangjitur me Partisë Demokratike Shqiptare, kryetarit Mendu Thaçit. E janë të gjithë të ecim drejt fitores historike kombëtare. Zoti ju bekoft. Faleminderit zotë Halil. Tani ftoj të merr fjalën krenarinë e Likovës e Kumanovës dhe gjithë shqiptarëve. Zërin e vërtetë të shqiptarëve. Ati të cilit i ka hi e fjala, e fjallën e ka më të rëndë se grushti. Ftoj të marë fjallën, zotri Orhan Ibrahimi. Faleminderit nga zemra për mbështetjen, faleminderit shumë. Na bani i krenar që jeni mesin ton, të nderuar motra dhe vlezër, i nderuar i dashur i Bekim, Teut, Azem, zoti kryetar, ju gjindeni në Likovë dhe Kumanovë, ju gjindeni në trevat e stërlashtat shqiptarve, po njëkusisht ju gjindeni në vendbanimet më të varfura në Evropë, vendbanimet cilët përpëliten me bukën e gojës, vendbanimet cilët në sheku i kanë dhënë kombit, vendbanimet të cilët edhe në decenjën e fundit i kanë dhënë shumë këti kombi. Falë një subjekti politik i cili na erdhë dhe na tha se po ju shliroj, ndërsa sot jemi këthi si në kohët e Rankovicit, si në kohën e Miloševicit.
Shqiptarët kur s'kan qenë më të pambrojtur. Shqiptarët sot mund t'i gjenësh rrugëve të botës dhe Evropës. Shqiptarët sot me shumicë mund t'i gjenësh burgjeve, kazamateve të Republikës Maqedonisë. Shqiptarët dhe djemët më të mirë, fatkeqësisht sot i kena na për Varreza. Dhe mbi këto Varreza, Aliu, bandat, krimi, kriminelt, vazhdojnë të kërkojnë votën e shqiptarëve paturpësisht. I themi se ata nuk kanë vendin e familjes shqiptare. Ata let vinë prej Kakanar. Ata let shkojnë Zvicër atje, sepse kanë dalë me diagnozat sakta nga ekspertë dhe mjekë. Ata nuk meritojnë asë një votë. Ata nuk meritojnë t'i bekojë shqiptari jo ditë, jo vjetë, që ja falën 15 vite. Po asë një sekundë janë grupi ma kriminel në historikun e poplit tonë. Unë ka lëvizi zbashku me ju, ndëgjoj shumë fjallën zhgënjim. Në të meron fjallat zhgënjim, t'ja fëthem prej shpirti këtë. Sepse një popull, një komp që pretendon bëhet komp politikë si që janë shqiptartë, nuk gozon zhgënjet, ka drejt shqetsohet. Ka shumë arsyet mdoja shqetsohet. Për shkak se si pas Bankës Botnore janë t'ikur prej Macedonisë 280.000 shqiptarë. Për shkak se prapë si pas Bankës Botnore, vetëm prej gurbeçarve na hyjnë 2 miliard euro. E ato 2 miliard euro janë 300 milion euro budget. Janë 1 miliard dhe gjys euro që ja falin Macedonasve për ditë. Për atë arsye, 58.000 Macedonas sot janë të punësuar në zonat lira ekonomike. Asë një vend punën komunë të Likovës. Asë një vend punën Shkup, Rajon dhe Kumanov. Kjo është dora fatkeqe e Aliametit që palatet tona i trekton dhe e japë Macedonasve. Nuk guzon një popull të zhgënjehet, po të shqetsohet për fëmijët, për armërinë e tyre. Populli që shqetsohet, organizohet dhe reziston, si që ka Partinë Demokratike Shqiptare. 11 vjetori është shansa e madhe që të ndalmi këtë keqet që po na i servon për 15 vite Aliu dhe bandat e tij. Kryetari shumë herë thot se vota është hinore. Hinore është, nuk diskutohet. Hinore për shkak se vetë Zoti na ka beku si qenje me intelekt. Dhe ajo flet, ajo vot, është ardhmëria e fëmijëve tanë. Është zbrazja e burgjeve. Mos harroni vëllezër dhe motra. Vetëm ne jemi në partia historike e certifikuar që kemi dhënë dhe japim dëshmi i Zotit që i mbrojmë shqiptarët. 1998 ikin as braz burgjet Partia Demokratike Shqiptare. 2002 njët kemi bë amnestit përgjithshme, për gjithë qytetarët. Për çfarë sot s'po mundeshimi ne me bë amnestit përgjithshme dhe amnesti fiskale? Garant është kryetari Partisë Demokratike Shqiptare. Është garant. Garant është ekipi që e rrethon me ekspert, me dije, me mend, me dinjitet, me njerëzillik, me moral të pastër, që nuk janë shitë dhe nuk shiten para Macedonasve. Kush janë Macedonasit? Kush është klasa politike Macedone? Baje luft ose të nënështroje kështu? Nuk nënështrojnë ata. Nënështrojnë këta vazal, Bëdhia dhe Alia. 150.000 vota i ka trektu dhe ja japë Nikola Gruevskit, Brankit dhe tjerve. Njëherë ta bekojmë Partinë Demokratike Shqiptare me votë. Edhe një lutje, gjithë ju që jeni prezent, se ju jeni PDSH, ju jeni shtylla e kombit, ju jeni kombi politik. Folim gjithë bashku me motra dhe vëllezrit, me fqinjt, mos gabojnë të votojnë këto këpurdhët e vogla, partijët e vogla. Çdo votë që shkon andej, është vot drejt për ta beku Alin, politikat e ndyta, politikat antishqiptare të Aliametit. E kemi vitin 2011 mrapa, meren ishtë si shembul në katë lëvizni. 125.000 vota kanë dëshiru të adenojnë Aliametit. Janë përkëthin 10 mandate, 11.000 vota ma pak, 114.000 Aliu i ka pas Bëdhia, 15 mandate. Çdo dromcim, do thot dromcim i vullnetit për ta godit. Çdo dromcim do thot zvarritje
e realizimit platformës partijës demokratike shqiptare. Ne besojmë Zot, ne jena në rrug drejt, ne do të ecim drejt fitores historike me 11 vjetor. Zoti ju bekoft. Faleminderit deputet. Çdo fjalë burrore, intelektuale, vizionare është e vogël. Njeriu i cili me pagamime vazhdoi rrugtimin e të madhit të Arbër Xhaferi. Ftoj të pazëvendësueshmin, zotri, mendu, thaçi. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit. Ju faleminderit që po na mbështetni kështu. Ne jemi njerëz si ju, njësoj edhe unë jam i till. Dhe është e drejtë që ndjehem si shqiptar shumë krenar kur jam këto zona, po ka edhe diçka. Ndjehem edhe shumë i përkullur para këtyre shqiptarëve që kanë dhënë shumë sakrifica për të mbijetuar ideja e shqiptarëve dhe kombi shqiptar. Ne nuk jemi të përsosur, po unë dalloj për atë tjetrit se nuk shtilem me çallam dhe nuk i marr puplat e popullit që ka rezistuar, që të tregoj se sa i fuqishëm jam. Të dashur vëllezër, kjo zonë, Kumanova, Likova, është një zonë që shumë sakrifica ka dhënë për mbrojtjen e interesit kombëtar. Ne jemi njerëzit që vim me një plan dhe me një projekt para jush. Ne jemi të bindun se atë projekt do të realizojmë me ndihmën tuaj. Kemi një ekip që ka përgatitur shumë mirë këtë projekt. Jo që ne për inat dikujt themi se gjendjen e kemi shumë të keqe, po krejt analizat flasin se gjendja ronë është shumë rëndë. Dhe ky projekti jonë e ka emrin jo Mendutaçi, jo Orhan, jo PDSH, jo, po ka emrin projekti i shqiptarve bashk me Shtetet Bashkuara të Amerikës, me Unionin Evropian, me Kosovën dhe me Shqipërinë. Ne kemi... Faleminderit. Ne kemi një mbështetje të madhe, një mirëkuptim të madh për këtyre faktorëve jashtëzakonisht transishëm për këtë projekt dhe për këtë program. Si popull, shpesh herë po na bëjnë eksperiment për të keqe. Fatkeqësisht, ngjarjet që ndodhen në Kumanov, me ndihmën e disa shqiptarëve që janë qeverisje, u bën eksperiment për të keqen. Këta djemë të fuqishëm dhe të fortë, që dëshmuan disa lufta Kosovën, u vendosëm me një kurth për të dëshmuar se qeveria e Ali Ahmetit dhe Gruevskit që kanë shumë të fuqishme dhe garantoj kanë stabilitetin. Këta djem dhe këta krejt që janë të lidhur me këtë rast duhet me urgjencë të lirohen dhe rasti Kumanovës duhet të kaloj në rrygjikim. Por rrygjikimi nuk do të bëhet me këta gjykatës të korruptuar dhe të kapur politikisht, por rrëgjikimi do të bëhet atëherë kur ne si PDSH do të arrijmë që sjellim ligjin e reformës në drejtësi. Të gjithë gjykatësit do të kalojnë atë sistemin e rentgenit, jo para Partisë Demokratike Shqiptare, para Bashkisë Ndërkombëtare, para Amerikanëve dhe para Evropianëve, dhe ata që nuk mvaren pej politikanëve të këtill që e bën këtë rast, do të arrijnë që të bëjnë rrëgjikimin e rastit Kumanovës. Edhe për Sopotin, edhe për Mostrën, edhe për rastet tjera. E dyta, amnestie për një hershme për shumicën e të burgosëve shqiptar të cilët janë të dënuar në mënyrë drakonike, vetëm se s'ka paguajt një dënim që e ka kap policia apo shumari se ka bon gjysë metre drun, ati ja kanë rrit dënimin financiarisht që ja i s'mun ta përbaloj. Një njeri që e siguron i darën e vetë, me një kalë të bo një gjithë kalë i drunë, dhe atë dënimi ja rrit me truqet e shtetit në 1000 euro me kamata dhe zates në kamata, a i përfundon në burgë, se a i nuk mund t'i pagu i këto. Dhe shumë dënimet të tjera, këta më një herë do të lirohen për i burgjeve. Kuptohet këtu, s'du të kemi një keq kuptim. Ne atë që e themi, e bëjmë. Po dhe themi dhe diçka tjetër. Nuk bisedohet absolutisht për njerëzit që janë të implikuar krime të rënda, se do t'i kapë kjo amnesti. Ne do të luftojmë ashpër
kundër këtij kriminaliteti, siç është droga, siç është trafiku me njerëz, siç janë vrasjet e kështu me radhë. Pse të mirën qaf shumë shqiptar prej Kumanove, se kinë se ata bëjkan pjesë në trafikimin e njerëzve, se është vërtet. Ata udhëhecit nalë që janë ministrinë e mbrendshme. Ata e bëjnë trafikimin e njerëzve. Dhe për shpërla veten, dënojnë edhe plot shqiptarët cilët janë të pafajshëm. Falja e borxheve ekonomike prej shtetit që duhet të bëjë shqiptarëve, ka një rëndësi të jashtëzakonshme. Ne duhet ta kalojmë ekonominë tonë pe minusit madh që jemi në zero. Kjo është mënyra që dalim prej këtij minusit madh. Ju e shihni se këta që i kemi përballë si konkurent nuk japin asnjë projekt, asnjë platformë, po vetëm mundohen me ironi të polemizojnë me platformën tonë. I kene ndëgju si thujnë se si dhe i falni ju borxhet kur do krijoni gropat mdhaja në buxhetin e shtetit. Në no, themi s'ham biftekat 82.000 euro si ju mrenda një viti. Ne reprezentacionin e funksionarve shqiptar do t'a zvresim me njëherë që ditën e parë 90% dhe buxheti i shtetit do t'ketë me 10 milion për t'i fshi këto borxhe. I thujnë popullit, mos e ndjoni me ndutaqin se u gënjen, se država nuk falë asnjëherë. Po s'falë nëse ndjehesh si državniki atyre, nëse ndjehesh si përfaqësuesi popullit, obligimi është se njerëzve më u falë këto borxhe, për shkak se borxhin më të madh që u ka shqiptarve, u ka shteti, 1.6 miliardë euro të buxhetit shtetit që nuk vinë te ne shqiptarët, po shkojnë te maqedonasit. E kam thënë dhe po e përsëris. Oponentët ton politik, Alia dhe të tjerët, ndoshta ata mendojnë se shteti ka fabrikë që i shtyp paret. I bësh shteti i merr paret tona me porezet që na i vënë dhe me takset që na i vënë dhe ata pare nuk i kthen te ne. Më pastaj buxheti i dytë i shtetit, ky 1.6 miliardë duhet të vinë zonat e shqiptarëve. Nuk nxirret komuna Likovës dhe Kumanovës pe kësaj balte, pe këti loqi, që fatmirësisht, sonte është shumë ftohtë dhe ishte ngri, se gjithë shka ishte me loqë, pe një kushtaku, në matec, gjithë shka dukeshte se ishte shumë keqë. Kjo zonë nxirret pe krize, kur ata të cilët e marrin për si, për qeverisjen si shqiptar, sjellin në komunën e Likovës për një vjet 100 milion euro pe shtetit. Kot është kjo që vinë e premtojnë lloj-lloj kryetarësh komunash se do t'i bëjmë këto, do t'i bëjmë atë, nuk ndodh kjo pa ardhur paret e shtetit të shqiptarët. Si në aspektin e ndihmave sociale, si në aspektin e mbrojtjes pensionale apo pensioneve që duhet t'i kenë pleqt, si në aspektin e kredis, bursës që duhet t'u jepen rinisë shqiptare për t'u shkollu, kjo pjesë e buxhetit duhet bartet këtu. Ne kemi edhe programin ekonomik dhe taksën që e propozon Partia Demokratike Shqiptare është taksa progresive, që është karakteristike partive të majta, a ne jemi partije djathë. Në djali ri që i kështë lezu programin, tha si mundet ju jeni partije djathë, a taksën e keni progresive. Ta është shumë e thjeshtë. Kret kapitali shtetënore kanë privatizu Maqedonasit, 99.2%, dhe miliarder janë kriju të Maqedonasit. Shteti për të vendosë barazi se ky kapital shtetëror kur është privatizu ka ngel për pa pun minimum 40% e shqiptarëve. Ja vendosë taksën miliarderve Macedon 75% që ajo taksë të vi dhe ta regulloj jetën dhe cilësinë e jetës e shqiptarëve. Çështjen e platformës e keni tërsisht qartë se vendimarrjen që ne e kërkojmë në institucionet sistemit, sidomos fillimisht në parlament, të aplikojmë çështjen e vetos, është e zgjidhja e vetme për problemin ton madhor që e kemi këtu. Dhe kjo betejë ka një kuptim për shkak se vetëm PDSH-ja e thot hapur me zë, me program dhe me platformë, se ne pa u vendos në kërkesat tona si komb, nuk do të zgjidhim asgjë. Unë e di se ka edhe tjerë konkurent, po besoni, një pjesë nuk e njohin punën dhe një pjesë tjetër gënjejnë. E analizoj me shumë përpikëri programin e BDI-së dhe ALIS.
Shumë merdhi që sharake kur ndëgjova edhe veta linë se do të arrisim pagën minimalet punëtorve. Kjo është kopje për vëmëros, se punëtor të punësum shqiptar ka 5%. 95% janë Macedonë. Cilën pagë do të arritish? 35%. Me këtë desha të them që ne kemi projektin shumë të sakt, kemi mbështetje shumë të fuqishme dhe unë besoj se ju do të në votoni. Po, kjo nuk është se ne detyrimisht e kërkojmë votën. PDSH-ja këtë herë detyrimisht kërkon aman BDI-n edhe Alin Merzu. Kjo është kryesorja, kjo është më e rëndësishme. Dhe kjo duhet ndodhë jo se unë jam konkurenti tyre, Orhani, Halili e të tjerët, po duhet ndodhë për një arsye madhore. Të ndëruar vlezër, gjithçka është të qartë. Perëndimi, Amerika dhe Evropa s'duan t'i shohin, a shiqare është. Dhe ne shqiptarët, duke i dënuar këta me votë, vendosemi prap alat fuqishëm Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe të Evropës. Rofshi, Zotin andimov gjithë. Faleminderit.